Ish-presidenti i Kosovës Begjet Pacolli ka reaguar në lidhje me vrasjen e Liridona Ademajt dhe arsyese pse ai mungoi në varrimin e saj. Në reagimin e tij të ashpër, Pacolli shkruan se individ me sjellje skizofrenike po e përdorin tragjedinë për të rrequr vëmendjen e publikut dhe për të përvetësuar ndonjë pëlqim, like në platformat mediatike. Ai ka thënë se është e rëndësishme që të ekspozohen dhe kundërshtohen deklaratat e paqëndrueshme, pa fakte dhe të pasakta të disa deputuesve apo analistëve, që sipas tij njollosin imazhin dhe reputacionin e të tjerëve. Nga distanca shoh disa insinuata të individëve me sjellje skizofrenike që përdorin tragjedi si kjo e Liridonës për të tërhequr vëmendjen e publikut dhe për të përvetësuar ndonjë like në platformat mediatike. Është e rëndësishme të ekspozohen dhe të kundërshtohen deklaratat e paqëndrueshme, pa fakte dhe të pasakta të disa debatuesve apo analistëve që njollosin imazhin dhe reputacionin e të tjerëve. Kjo do të ndihmojë në ngritjen e nivelit të bisedës dhe transparencës së informacionit për publikun dhe seriozitetin e vetë medias. Për të sqaruar publikun, jam duke ndjekur një rrugë të gjatë dhe të planifikuar 6 muaj më parë, e cila më ka penguar të marr pjesë në varrim, për çka janë kujdesur vëllezërit, familja dhe bashkëpunëtorët e mi, shkruan Pacolli. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.